Po jo që unë konsideroj se është një e arritur, është se ne kemi stabilizuar rritin ekonomike, kemi pasur në vitin 2015 në rritje ekonomike prej 4%, e kemi mbajt atë rritje edhe në vitin 2016, edhe pse kemi prit që do tjetë me madhe, mirë po do të kemi parasysh që kemi pas disa ngjarje në Kosovë, cilat nuk kanë qenë shumë nxitëse për ardhin e investorëve të huaj edhe për zhvillim, por megjithatë është mbajtur një rritje ekonomike, e cila është rritje mbi rritje në prej 4% që ka ndodhur në vitin 2015. Është pashtu një themi evidencë e mirë që norma e papunësisë sipas statistikave zyrtare ka rënë nga 35% sa kemi pas në vitin 2014 në 26% në fund të vitit kaluar, që prapë është një treguese mjaft i mirë. Unë jam shprehur edhe më parë se besoj që kjo normë është edhe më ulët se sa që është 26%, për arsye se kemi një rezervë të madhe të punësimit në bujqësi, që nuk evidentohet si punësim formal, sepse llogaritet dikun që ne në bujqësi kemi rreth 80.000 vende të punës, ndërka që ne evidentohet vetëm 10.000 vende të punës në bujqësi. Dhe po ashtu mund të them se gjatë këtyre 2 viteve ne kemi arritë punësojmë 20.000 vetë, ose të kryojmë 20.000 vende punë, tash në qofë se merët edhe kontingenti në bujqësi që është rezultati donacioneve, pastaj subvencioneve të ndryshme që janë dhënë atje. Unë mendoj se ne po mbajmë këtë trendin e premtimeve, mbetet vetëm çështja formalizimit të vendeve të punës edhe llogaritjes së papunësisë reale që është, sepse për disa ditë ne kemi mungesë të fuqisë punëtore edhe në Kosovë ka disa fusha në cilat nuk kemi të interesuar punëtorë që të punojnë.